Atëherë jam i bindur që asun as trajneri i Shqipërisë nuk hym në këtë lojë për të dalë barazim. Secila skuadër do të luftojë vetëm për të fituar dhe jam më së i vetëdijshëm për potencialin që ka skuadra e Shqipërisë. Nëse në fush vetëm për një rezultat, për fitore. Të tjera. Nëse fiton, do të varet vetëm nga loja e saj. Nëse humbet, do të varet edhe nga loja e skuadrave të tjera. Piłkarze też nie mają wpływu na to, kto jest powoływany. To wszystko dzieje się w mojej głowie za sprawą analizy i tak te decyzje są podejmowane. Vlerësimi që ai bën kapacitetit lojtarit. Gjendur për internet. Masi mbaroi gjysma e parë ndeshjes, në një moment e kap një gazetar dhe pyet cila është atmosfera në skuadër, edhe zotria është përgjigjur që atmosfera është e shkëlqyer. Në një kohë që në gjysmën e parë të ndeshjes, lojtarët ose skuadra polake, me sa duket nuk ka shkëlqyer dhe është shoqëruar nga fishkëllimat e tifozëve. Dhe thot, po për ndeshjen e nesërme ashtë, do më thënë atmosfera ose morali skuadrës vërtet i mirë ashtu siç duhet. Dhe përgjigja është e trajnerit është që morali i skuadrës polake është vërtet shumë i mirë. Dhe ka qenë gjithmonë i mirë, i brendshëm. Pavarësisht se çfarë ndodh në fush, brenda me njëri tjetrin atë kanë një moral shumë të lartë dhe formojnë një skuadër, po themi, kanë frymë skuadre. Ndërkohë, e gjithë vëmendja e trajnerit është përqendruar që t'i përcjellë skuadrës së vet një plan se si do të luajë nesër dhe që skuadra e tij, lojtarët e tij këtë plan ta përvetësojnë dhe nesër ta vënë në jetë, ta zbatojnë në fush. Interesante është që skuadra e Shqipërisë kur është ndeshur në ndeshjen po themi e parë me Polonin, ka pasur një vendosje të lojtarve si pas skemës 1-4-1, kurse në lojnë e fundit e ka ndruar këtë skemë dhe ka bërë 1-4 dhe 2-3-1. Pra ka ndryshuar në një farë mënyre taktikën e vetë, kështu që trajneri është i vetëdijshëm për këtë dhe të gjithë, edhe trajneri dhe lojtarët e ndjekin me vëmendje skuadrën e Shqipërisë, duke parë atë në fush, duke njohur potencialin e saj dhe e rëndësishme pra është që e vlerësojnë si skuadrë kundërshtare dhe do të përpiqen me gjitha forcat nesër që të kenë rezultat pozitiv. Pyetja kishte të bënte nëse trajneri ka analizuar ndeshjen që Polonia ka pasur me Shqipërinë 2 vite të shkuara me rastin e kampionatit botëror, duke qenë se Polonia edhe në atë periudhë ka pasur, po themi, pak a shumë të njëjtin rezultat në tabelë, pra ka qenë në zgaboj në vend të tretë dhe nëse ka nxjerr përfundimet e duhura nga ndeshja. Përgjigja e trajnerit është që ndeshja që kur është zgjedhur trajneri Polonis, ndeshja e Polonis-Shqipëri e para 2 viteve ka qenë ndër ndeshjet e para, për mos thënë e para ndeshje që ka parë. Me gjitha të, ajo ndeshje dhe kjo ndeshje janë dy të ndryshme, sepse ka ndruar lojtarët, janë të tjerë lojtarë, ka ndruar trajnerët, janë të tjerë trajnerë, kështu që nuk ka vend për krahasim. Nëse analizohet ndeshje për nxjerrje në përfundim, analizohen ndeshjet e para që kanë pasur skuadrat për këtë kampionat, që do thot ndeshja e parë me Shqipërinë, ndeshja e parë edhe me Ishujt Faroe, dhe nga ajo ndeshja e parë bëhen analizat e nevojshme, megjithatë çdo ndeshje është një sfidë më vetë, është një sfidë e veçantë, është një realitet tjetër, kështu që janë të përgatitur. Pyetja e gazetarit lidhej me përsërimin e ndeshjes me Ishujt Faroe, duke qenë se lojtarët mbas kësaj ndeshje janë shprehur sipas gazetarit që janë ndier mirë pozicional. Dhe a do të jetë e njëjtë edhe me ndeshjen e Shqipërisë? Trajneri u përgjigj që ai vetë nuk i ka dëgjuar lojtarët që ta thonë këtë gjë dhe kërkoi të bindej nëse vërtet ata janë shprehur kështu, dhe pastaj shtoi që sipas tij një lojtar nuk duhet të jetë i kënaqur me kundërsulmin. Një është skuadër si Polonia, duhet të di që ka një lojë të programuar që të sulmoj nga pozicionet, pra të jetë një lojë e programuar dhe jo të mbështetet te kundërsulmi dhe vetëm te kundërsulmi. Sigurisht nëse si thuash ekziston mundësia ose qëllon rasti i tillë, atëherë patjetër dhe kundërsulmi, por jo që të gjithë loja të organizohet mbi këtë bazë. Përndryshe, nëse skuadra kundërshtare është në humbje, duke humbur dhe fillon dhe i liron në radhët e veta, atëherë kjo e lehtëson fitoren dhe ka të drejtë trajneri u shpreh ka drejt gazetarit nëse analizojmë ndeshjen me Ishujt Faroe, ata e përqendruan gjithë mbrojtjen, pra u tërhoqën të gjithë në portën e vetë dhe kjo e bënte më të vështirë pra fitore. Pani nam wybaczymy, już sobie pójdziemy, a pani przetłumaczy.